or mugs or t-shirts given to those people who've made it so far, even if you're sitting in comfortable couches, you've been working hard. So it's great to be with all of you. Listen, this next session is called Region Under Siege, Fragility of the Western Balkans. And I think one of the elements, we're going to have a fascinating and important consequential speaker on this subject. Mjaft me influencë dhe një nga dimensionet që gjeni në këtë konferencë që flasim për lidhjen e mesme, për Azinë, për Ukrainën, për Rusinë, është se ka një brishtësi në nivel global. Sets of tectonic instabilities has long been in the Western Balkans. Në fakt, për një kohë të gjatë, një prej apo disa prej elementeve të një jo stabiliteti tektonik ka qenë në Ballkan Perëndimor. Do të diskutojmë ato çfarë shkaktojnë këto mungesa stabilitete dhe çfarë mund të bëjmë për to. Ju uroj mirëseardhjen kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Kryeministri Rama. I thash që jam shumë gjelos për këpucët që ka veshur, sepse kam esur nga njëra skenë tjetërën sot me këpucë që janë jo të rehatshme dhe më tha janë shumë të lira, kështu që mund të t'i merrni. No, I said you can get one. Thash që mund t'i marrësh ti, jo unë. Po, po, unë mund t'i marrë. Zotë kryeministër, më lini tani me temën që kemi sot. Këtu që ka të bëjë me stabilitetin e Ballkanit Perëndimor, ka qenë një çështje shqetësuese për një kohë shumë të gjatë në shumë seanca të globsekut tek të cilat kam marrë pjesë. Më lini të pyes, cilët janë shtytësit më të mëdhenj të mungesës së stabilitetit në këtë moment dhe çfarë mendoni se rajoni dhe rajoni përreth nuk po bën mirë që të jetë në gjendje që të kuptojë? I should praise Vladimir Putin. Pikë së pari duhet të përgëzoj Vladimir Putinin, sepse fal ti Bashkimi Evropian e kuptoi se sa e rëndësishme ishte që ta mbante shumë më pranë Ballkanin Perëndimor dhe sa i rëndësishëm është Ballkani Perëndimor për Bashkimin Evropian. Kështu që është diçka fatkeqe që na duhej Vladimiri për ta bërë të qartë këtë që në mënyrën më të vështirë, më kriminale. Por kjo është e dobishme. A nuk bëhet problem real, shumull e kam vëre në marrëdhënien transatlantike me NATO, në gjithashtu që për para pushtimit në Ukrainë, kishte njerëz që thonin se NATO-ja nuk ka më asnjë qëllim për të ekzistuar, po ndërkohë, kur ke një perceptim të shtyr nga kërcënimi, kjo pastaj ndryshon, a është e shëndeshme, sa i përket pjesës bashkimit evropian, mund t'ju them që kishte shumë njerëz në Union të cilë nuk ishin as pak, pra nuk besonin as pak në atë çka në mënyrë të përsëritur e përsërisnin, pra e thonin si moto që Ballkani Perëndimor duhet jetë në Bashkimin Evropian, vendi juaj është në Bashkimin Evropian, një ditë do të jeni në Bashkimin Evropian. Duke e bërë njësoj si komunistët njëherë një kohë që na thonin se vendi ynë është në parajsën tokësore, horizonti ynë është atje, një ditë do të mbërrim. E sigurisht, realiteti goditi fort, lufta në Ukrainë tronditi tërësisht status quo me pakta dhe Bashkimi Evropian nisi të ndërgjegjësohej gjithmonë më shumë se sa i rëndësishëm është Ballkani Perëndimor pikërisht për sigurinë e sigurimin e Evropës mbi të gjitha. Më duhet të them që Ursula von der Leyen luajti rol thelbësor për këtë, duke qenë se ajo ishte që qysh prej ditës së parë u përpoq të riformsonte mesazhin që përcillej, por natyrisht që i duhej ndihmë nga Putini për ta bërë si duhet. Në këtë pas, pak kohë më parë, po intervistoja Brad Smith, zëvendës presidentin e Microsoftit, dhe i përmendi një incident që unë nuk e dija dhe duhet ta kisha ditur, që ishte një sulm kibernetik nga Irani kundër Shqipërisë, që sipas Bradit mbylli të paktën një katërtën e ekonomisë shqiptare. Bradi pyeti pse nuk është kjo një shkelje e barazvlerëshme me një pushtim
zhvillim territorial e që shkel kartën e Kombeve të Bashkuara. Dhe ai ishte shumë i vendosur kur e thoshte këtë që ne nuk e kuptojmë dot rëndësinë që ka dobësia si thua kibernetike dhe keqbërja që mund bëhet. Do dua ta pyes këtë në lidhje me Shqipërinë, sepse Shqipëria kur bëhet fjalë për ekuacionin e stabilitetit në rajon, është pjesë, na thoni diçka për këtë sulm të Iranit dhe çfarë po bëni për aktorët e Rusisë apo të tjerë që përdorin sabotazhin digital për të minuar qeverinë në atë që bën. Më vjen mirë kur mikrofonët nuk funksionojnë këtu, se më duket sikur jam në shtëpi. Së pari, përpara se sa raising the question that shkojmë tek pika ku ngrëm pyetjen se çfarë duhet të ndodh që ta konsiderojmë luftën kibernetike një luftë e mirëfillt dhe të kundër sulmojmë a framework or a frame of rules that accordingly address it, si pas një kuadri rregullash që e trajtojnë si duhet, na duhet të ngrëm pyetjen of the health both mental far shkeljesh and even physical of shëndetit needs to happen mendore por edhe fizike duhet të ndodhin te fëmijët tan për ta konsideruar median sociale një problem të mirëfillt. I kthehem kësaj sepse mendoj që i shërben thelbit të përgjigjes. Jemi ende mjaft larg nga trajtimi si duhet world i botës digjitale në tërësi që ndërkohë vazhdon të ndodhë, të rritet e të fitojë terren në shumë hapësira në botën reale, duke sjell mjaft të mira, por edhe mjaft kërcënime, e bashkë me kërcënimet edhe mjaft pasoja. Duhet të kthehemi pra në fillime, para se sa të shohim ose të thënë të kuptojmë çfarë është një luftë mirëfillt. Është pjesë saj, por të vazhdojmë të konsiderojmë lirinë e shtrirjes, liri fjale dhe sërish të mos reagojmë ndaj të gjitha këtyre çmendurive që ndodhin për fëmijët tanë, të bashkësitë, komunitetet tona, të opinionet tona publike përmes të vëllimit të papesueshëm informimi e dizinformimi e gjithçka është absolutisht e papërgjeshme. Jemi të mirë dhe përdor ne për mua, për ju, për të gjithë. A mundemi ne të jemi rezistent, sepse një arsye pse bëra pyetjen e Iranit është se ju keni promovuar bisedime më të ngushta dhe transparentë midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe Brett Smith përmendi që një nga pikat e shqetësimeve janë zgjedhjet në Moldavi, aktivitetet e dezinformimit apo edhe aktivitetet e sabotazhit, po ndërtojnë gjithmonë më tepër në këto zona që ju rrethojnë. Pra, jam interesuar të di si e shihni. A ka gjëra që mund të nisim të konsiderojmë në raport me këtë rezistencë dhe çpjes ka Shqipëria në këtë ekuacion? Shqipëria është shumë qartësisht është në anë të paqes, në anë të dialogut, të përparimit të përbashkët. Bindja jonë e fort është se nuk duhet ta shohim të ardhmen me sytë të shkuarës, duhet të shohim të ardhmen me sytë të shkuarës. Kur nis prej këtej, shumë gjëra bëhen të qarta, shumë pengesa bëhen më pak problematike dhe mund të të ndërmeren më shumë hapa. Në këtë drejtim, ne kemi promovuar paqen, dialogun e bashkëpunimin me të gjithë. Kështu që ndërmora nismën të vizitoja Serbinë 68 vjet pas vizitës së fundit atje. Ishte piknisja
e diçkaje të ke cila besoj shumë. Dhe do të thoja që Ballkani Perëndimor sot është në një pozitë shumë më të mirë se ishte. Nuk kemi qenë kur më mirë si Shqipëri e si Shqiptar. Dhe kjo situatë në Ballkanin Perëndimor është po kështu pjesë e kësaj. Nga ana tjetër, sidoqoftë, më duhet të them se nuk shoh më ndonjë ndryshim të madh midis nesh dhe Bashkimit Evropian. Sigurisht, kur vjen fjala për ekonominë, kemi një hendek të konsiderueshëm, të cilin duhet ta mbushim. Por për pjesën tjetër nuk shoh ndonjë dallim të madhë, kështu që do të thoja që ne kemi qënë për herë Europian, ne jemi Europian, kjo nuk është diçka që vendoset, o mund të vendoset në Bruxelles. Duke parë tashmë perspektivën e të qenit antar me drejtat plota të Bashkimit Evropian, besoj fort që edhe sot ne do të ishim një vlerë e shtuar. Kur flas për antarësimin e në BE, ju sekretarit të shtetit Blinken e falënderuat prapë për këtë drejtim të antarësimit në BE. Megjithatë, çështja është sa të rëndësishme janë Bashkimi Evropian, NATO-ja si një entitet, edhe pse natyrisht nuk është çështja e antarësimit, por NATO-ja që ka konsideruar Ballkanin Perëndimor si përparësi dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës që kanë kërkuar që të sjellin më shumë stabilitet dhe të ketë më pak stabilitet në Ballkan Perëndimor. Për Shqipërinë është shumë e qartë. Ne jemi të rësisht pa asnjë rezervë. Duke qenë se ne të gjitha i bëjmë pa rezervë. Edhe kur skuam në drejtimin e gabuar gjatë tërë kohës e bëjmë pa rezerva. Këtë bëjmë. Ne at all good possible eurocrats. Nuk jemi eurokrat të mirë. Ne jemi europian, por jemi shqiptar. Pa rezervë duam të bëhemi antar të Bashkimit Evropian, pa rezervë jemi harmonizuar 100% me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, pa asnjë rezervë jemi antar të NATO-s, e po kështu pa asnjë rezervë jemi kundër agresionit rus në Ukrainë. Ne jemi një vend në përgjithsi është shumë e qartë kudo të shkosh nga taksisti deri tek gjithkënd tjetër se ku përkasim, ndërkohë që nuk vlen kjo për të gjithë rajonin. Populariteti i Vladimir Putinit në Shqipëri është nga 1 deri në 1.5%, ndërkohë që ka vendet të tjera në rajon ku Vladimir Putin është më popullor se sa ku dëgjojmë Joe Biden apo Kamala Harris. Çështja është si ta sjellim gjithë të klub, si ta bëjmë bashkë këtë rajon, ta mbajmë të bashkuar dhe ta integrojmë plotësisht në Bashkimin Evropian, që nënkupton ta integrosh plotësisht në plerat e parimet evropiane, por po kështu edhe me Bashkimin Evropian. Dhe sigurisht, në mënyrën euro-atlantike të të parit të marrëdhënieve me jashtë. Kjo nuk është detyrë e lehtë. Do të kërkoj miqve të na japin edhe pak minuta, duke qenë se nisëm pak më vonë. Kur organizoni takime me njerëz nga Ballkani, ju duhet t'i bëni më të gjata. Po, do të marrim edhe pak më tepër minuta. Një pyetje që dua ta bëj, edhe pse ka pyetje të tjera që duhet t'i bëj, po këtë dua ta bëj. Keni një
reputacion që është vërtet interesant dhe dua të mësoj për këtë edhe njerëz të tjerë. Ju njiheni, jeni kryetari i Partisë Socialiste, njiheni që keni krijuar marrëdhënie shumë të mira me pjesëtar të Trumpit kur ka qenë president, por gjithashtu edhe me ekipin e Bidenit. Duket sikur arrini të menaxhoni në dy anët. Shumë njerëz duan ta mësojnë këtë aftësi. Për shembull, duke u lidhur me ish presidentin Jared Kushner, po zhvillon një pjesë, një pronë shumë të bukur në Shqipëri, por potencialisht mund të ketë edhe një pasardhës të Joe Bidenit që mund të marrë mandatin. Nuk dua ta lidh me Amerikën këtë, dua ta lidh me faktin se si arrini ju të lundroni në këtë lloj personalitetesh botërore. Ku ju ndërkohë jeni në qendër. I grew in a communist. Un jam rritur time under a ruthless communist regime. We were not. Në kohët e komunizmit, në një regjim të pamëshirshëm komunist, ishim Korea e Veriut e Evropës, komunistët. The friends of our friends. Miqt e miqve tan janë miqt tan, ndërkohë që armiqt e miqve tan janë armiqt tan. E shoh ndonjëherë këtë being the way of conduct also of të bëhet mënyrë sjelljeje edhe e demokratëve në Europë, demokratëve në Amerikë, jo Partisë Demokratike, las demokratëve. Unë nuk besoj te kjo. Unë nuk besoj picking in that way your friends zgjedhjen e miqve në këtë lloj mënyre. Nga ana tjetër, ndoshta jam kryeministri më i gjatë këtej pari, kështu që jam mjaft i vetëdijshëm që nuk përfaqësoj një vend që është kaq lart. Shqipëria është një vend i vogël, kemi nevojë për miq. Kemi nevojë për miq dhe për shembull ju flisni about and by the way to make it more shëra fjala për ta bërë më të qartë, un jam mik edhe me Jaredin edhe me Aleksorosin. Po, i pash të dyja fotot. Aleksi është këtu, që është edhe është një konfrontim edhe si të thuash më me kripto të soja se sa Biden dhe Trump. Do të them këtë sidoqoftë. Shqipëria është mike me Turqinë dhe me Greqinë. Si mund të marrim anë? Si mund të zgjedhim? To vazhdojmë të forcojmë miqësitë me të dyja këto vende. Unë jam mik shumë i mirë me Giorgia Melonin, ajo përfaqëson të djathtën dhe më është dashur të shpjegoj të mive të së majtës se nuk është një ide e mirë të mendohet që në qoftë se shkoj e flas në takimin e partisë së saj ku më kanë ftuar, pra nëse shkoj atje të konsiderohem të rastar. Ky lloj kategorizimi nuk është i dobishëm në botën e sotme. Njerëzit janë njerëz. Unë besoj që të flasësh me njerëzit even disagreeing madje edhe të mos biesh dakord në mënyrë të hirshme me ta është shumë më mirë se sa të mos flasësh e të ndezësh mos marrveshje të cilat mund të bëhen shumë dëmtuese për të gjithë. Po si e mund ta bëni bashk marrveshjen që keni me Italinë për të ngritur kampe për përpunimin e migrantëve? Ka dy prej tyre, me sa di ndërkohë që shumica në BE janë kundër kësaj marrveshje. Nuk e di se si është reagimi në Shqipëri, po si i pajtoni të dyja këto? A mund të bëhet kjo një pengesë në rrugën tuaj drejt antarësimit? Së pari dhe ndodh sot që gazetarët nuk kanë informacion të saktë. Nuk është që shumë në BE. BE-ja si e tillë dhe me BE ne konsiderojmë Bashkimin Evropian përfaqësuar nga Ursula von der Leyenin. Në këtë
pikë nuk po thuhet që marrëveshja është e gabuar, ka shumë prej të ashtu quajturve progresist, pra anës progresiste të Europës që e konsiderojnë këtë marrëveshje një ide të keqe. Po më pyesni tani se si mund t'i pajtoj të dyja këto bashkë, nuk më takon mua kjo gjë, mua më takon të jem i dobishëm për miqt dhe për Shqipërinë që ajo të jetë e dobishme për miqt. Në qoftë se miqt kërkojnë diçka, ti duhet t'i jesh krah tyre. Ju domosdoshmërisht duhet biesh dakord 100%. Ju dini që kemi luftuar, kemi shkuar në luftra së bashku, luftra që ne nuk i zgjodhëm, ju i zgjodhët, ne erdhëm me ju dhe nuk i bum në dyshim, nuk e bum as pak në dyshim, sepse kështu duhet jetë. Thënë kjo, marrëveshja në fjalë është për një temë që është kaq e madhe, që është kaq e rëndësishme, që është kaq përcaktuese për Evropën dhe për mënyrën se si Europa duhet ta shohë veten dhe të ardhmen e saj. Po flas për çështjen e migracionit. To transform it in a quarrel between left and right. Dhe ta transformosh këtë në një zënk midis së majtës e së djathtës, e ta transformosh këtë në një konflikt pafund brenda Europës. Tregon së pari që ndërkohë që ky është një problem i të gjithë Evropës, një problem evropian, Europa nuk është gati të veprojë si një e vetme, dhe e dyta, në vend që të trajtojmë problemin, është më e lehtë ta ndërtojmë jetën e përditshme bazuar në politika partijake që nuk na çojnë askund. Na ka ngelur edhe një minutë, kështu që kam vetëm një dy pyetje të shkurtra. Më lini të pyes shumë shpejt. A ka bërë në një përpjekje Rusia për t'ju minuar ju dhe qeverinë tuaj kohë të fundit? Dëgjoni. Because of our history. Për shkak të historisë son. We were North Korea of Europe. We were. Ne kemi qenë Korea e Veriut. Prag. Europës, ky qytet Praga për ne ka qenë po aq i paritshëm sa Washingtoni dhe Parisi. Kur ishim në regjimin komunist, sepse regjimi ynë i konsideronte qoftë Perëndimin dhe Lindjen, qoftë imperializmin amerikan e social imperializmin sovjetik si antës së njëjtës medalje. And when the Russians kjo ka qenë historia jonë. Dhe kur rusët vendosën që ta hiqnin qafe Stalinit, ne vendosëm që t'i rinim besnik Stalinit. Ta thash edhe më parë, ne e çojmë deri në fund. Kështu që edhe kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian nuk do të jenë, ne do të jemi po prapa aty me ju, ashtu si ushtari japonez që ishte në pyll dhe nuk e dinte që lufta kishte marrë fund. Staying with Stalin and being a Stalinist country until 1990. Duke qëndruar te Stalini, duke qenë vend stalinist deri në vitet 90, na bënte vendin më pak interesant për Rusinë në rajon. Merrni parasysh këtë që nga 90-ta deri më sot s'ka pasur një vizitë në Moskë të nivelit të lartë dhe asnjë vizitë nga Moskva dhe askënd se ka marrë malli për këtë. Ne nuk duam asnjë gjë të keqe për Rusinë. Rusia është një vend i madh, është një kulturë fantastike. Nuk e kam kuptuar asnjëherë me çfarë fjala që si është e mundur që për shkak të agresionit në Ukrainë Dostojevski ndalohet në disa prej universiteteve apo Stravinski të ishte non grata në disa trupa baleti. Kjo është pjesë e asaj pozite keqe në cilën jemi në një pjesë të botës tonë, por sa i përket Rusis nuk kemi të interesuar, nuk ka orekse aty, kështu që Rusia
Nuk mund të gjej shumë as pjuna apo njerëz se cilët janë të gatshëm të shërbejnë Rusisë për pak para. Kështu që Rusia, përzierja e saj në politikën tonë, kemi pasur disa gjëra por asgjë të madhe. Aty ku Rusia është shumë e pranishme dhe është shumë influente dhe që mund të jetë vërtet një problem është në pjesë të tjera të Ballkanit dhe kjo është arsyeja pse kemi nevojë që Serbia dhe Kosova të dalin nga konflikti, ndaj na duhet që ta mbajnë Serbinë në anën tonë sa më shumë të jetë mundur. Dhe kjo është arsyeja pse, siç e përmendët ju në një prej pyetjeve tuaja, që është e rëndësishme që sa më shumë ta lidhim integrimin evropian me integrimin në NATO dhe sa më shumë NATO-ja të jetë e pranishme në sa më shumë vende në Ballkanin Perëndimor, do të ishte shumë më mirë. Unë kam qenë nga të parët që kanë promovuar antarësimin e Malit të Zi në NATO. Atkohë shumë vende thoshin jo, sepse kanë ndikim rus. Dhe në fakt rezultoi që të ishte mjaft dobiprurse. Tashmë kemi Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi në NATO, çka është mjaft më mirë se sa po të kishim vetëm Shqipërinë nga Ballkani Perëndimor. Në qoftë se kemi pastaj edhe Kosovën, Bosnjën e Serbinë në NATO, kjo do të bëjë një dallim shumë të madh. Ju vlerësoj shumë që na dhatë një foto çasti të kësaj situate. E shoh Shqipërinë personalisht një vend shumë tërheqës me ndikim strategjik dhe shumë i bukur. Mjaft prej miqve të mi kanë jetuar e kanë ardhur atje dhe jemi shumë të nderuar për këtë pamje të shpejtë që na dhatë për të dhe për rolin.